Po. Asnjë se ka nga qytetarët. Pra, as ai që ishte i pari në listë nuk e ka nga qytetarët. As ai që ishte 24-ti në listë. Nga e kanë. Jo. I pari në listë ka nga qytetarët. Jo, jo, nuk e ka asnjë se si asnjë ka votoni fare partinë. Votuar, asnjë s'ka votuar për një individ. Pra, i pari ka dashur, ka qenë në listë i pari sepse ka dashur. Po mirë. Edi Rama ta vendosi të pari. Do kundër ka qenë i dyti sepse ka vendosur Edi Rama. Do kundër argument. Ndërsa të 24-ti ka dashur Edi Rama të vendosë 24-ti. Një kundër argument që e kuptova, një kundër argument